pse na sulmoi për t'ju rikthyer pak në kohë? Po sigurisht që sulmet kanë motive politike, sulmet nuk bëhen kot. Dhe dihet që a ishte sepse nga toka shqiptare mujahedinët sulmuan ata të parë Tiranin? A është sepse ata bën aktivitet politik përkundër marrëveshjes së strehimit në Shqipëri? Shqipëria ka marrë përsipër ka bërë një akt të guximshëm kur i ka pranuar mujahedinët në Shqipëri, sepse si të thuash ka është bërë vendi pritës për një pjesë të opozitës së një vendit madh, siç është Tirana. Kjo që kjo ka qenë qartë që inkryhet herës. Dhe por kjo është arsyeja, arsyeja është politike. Për aktiviteti i muajxhedinëve në Shqipëri, i cili është edhe politik, megjithëse sipas marrëveshjes duhet të ishte. Shqipëria ka dhënë ka krijuar hapësirë që ata të mund të mbijetojnë fizikisht nga perceptimi që i ndiqte prej kohësh në vendin e tyre dhe në Irak ku ishin vendosur së fundi. Por ata nuk është se kanë hequr dorë nga ambicet e tyre politike dhe kjo i ka bërë ata target dhe bashkë me ta ka bërë dhe Shqipërinë target të një politike agresive të Iranit ndaj vendit tonë, e cila është materializuar jo vetëm në sulmin kibernetik, po edhe në sulmet natyrore të tjera më parë. Ju jeni të qartë, publiku është i njohur edhe me rastet më pashme të tentativave për goditje edhe fizike të më pashme që Republika Islamike ka tentuar ndaj vendit tonë. Kështu që kryegjyshi të Organizatës Botërore Bektashinëve kemi trajtuar edhe në një program të logut këtë histori dhe ajo dihet që ka pasur një tentativë. Është krijuar kjo situatë me praninë e muajxhedinëve në Shqipëri, është krijuar kjo situatë që Shqipëria fatkeqësisht është kthyer dhe një lloj targeti ose një lloj shënjestre për duke qenë antar të NATO-s. Do vinte një ditë që duhet të ishim sepse të qenit antar i NATO, si një organizate që nga shumë vende perceptohet si jo miqësore, aleat me Shtetet e Bashkuara, sepse NATO është vetëm lidhje institucionale mes Europës dhe Shtetet e Bashkuara, lidhje institucionale mes të dyve. Flasim lidhje bilaterale, por lidhje institucionale është e vetmja. A do të vinte kjo gjë? Ishim të ndërgjegjshëm, mjaftueshëm që një gjë e tillë në mos mujahedinë diçka tjetër mund të na bënte të na kthente në shënjestër? Në shënjestër NATO, pra aktualisht ne nuk jemi në shënjestër për shkak të NATO-s. Po jemi për shkak të opozitës së muajxhedinëve në Shqipëri. Sigurisht që NATO e mund të kthejë nesër në një konfrontim tjetër, i cili nuk është se e kemi përpara sot. Kështu që hipotetikisht mbetet ajo patjetër kur futesh në një aleancë, do të përfitosh nga gjitha benefitet që sjell prania, por edhe do të marrësh rrezikun që sjell prania në aleancë. Patjetër që po. Nga ajo që artikulohet në mediat kryesore të vendeve të perëndimit, sulmet kibernetike ndodhin nga Rusia, hakerat rus, kur duan të ndryrin në sistemin e zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara, nga ata kinezë që duan të vjedhin sekrete industriale dhe ushtarake në Shtetet Bashkuara dhe historia e balonave të famshëm që urëzuan nga forcat ushtarake amerikane mbi territor amerikan, dhe nga Irani. Por është edhe nga krau tjetër. Dhe Korea e Veriut që mbahet për kapacitet forta. Por historia është edhe nga krau tjetër. Është i famshëm një virus i shpikur dhe i vënë në funksion nga amerikanët dhe izraelitët që i vonoi fushat e pasurimit uraniumit në Iran me disa vite dhe është i studiuar dhe me nga Microsoft e tjera. Tani, ne po të mos ishte Irani, nga do të mund do ekzistonte problemi i sigurisë kibernetike për ne? Po patjetër që do të se nuk është se lind pyetja çfarë interesi kanë dikush që të sulmoj. Pra në rastin ton interesi ishte të hakmereshin, të nxirrnin në pas sikur sa ata vetë thanë qeverinë e korruptuar etj etj. Megjithëse pat një lloj pakti që mos përdoren të dhënat e dhëna nga hakers të tjerë janë, në një rast, të paktën e kam dëgjuar me veshtimi që thanë edhe hakers të tjerë janë na mësuan që unë të isha pjesë e opozitës, këtë do të evitoja ta thoja. Kështu që ata kishin këtë, të tjerë çfarë interesi kanë? Po, lufta kibernetike, ose kibernetike është një fushë e re, e cila për hirën vërtetës është ende e pa njohur për pjesë dërmuese
të njerëzve, jo vetëm Shqipëri, po dhe më tej. Dhe përmes hapësirës kibernetike zhvillohen aktivitete të ndryshme kriminale deri tek sulmet e nivelit shtetëror, që janë të mëdha. Por Shqipëria, pa diskutim që është target dhe duhet t'jetë përgatitur për të mbrojtur edhe nga sulmet e vogla, jo shtetërore. Pra që vinë nga organizata kriminale, të cilat synojnë vjedhjen e parave, vjedhjen e kryerjen e aktiviteteve tjera, presionin, korrupsionin, larja parave. Po, po, ka një gjë, edhe eksperti e tham, sa më i madh jetë interesi ose ai që synon, ose ai që kem mbrapa, aq më i madh është sponsorizimi. A kanë tani, po të flasim për kartelet e drogës në Amerikë Latine, ata qarkullojnë miliarda, që janë shumë herë më tepër si buxhete se sa çvë qeveria e Shtetit Bashkuar për të luftuar narkotrafikun. Por çfarë interesi mund të kenë grupet kriminale në Shqipëri për të hedhur kaq shumë para? Pra, një sulm i sofistikuar është një sulm që kërkon para dhe në rastin konkret ishte i sponsorizuar nga shteti Iran. Kurse në rastin e grupeve kriminale në Shqipëri ekziston vërtet rreziku kaq i madh? Ekziston krimi kibernetik? Ekziston edhe në Shqipëri. Jo, ekziston, dakor, po, po, ka që sofistikuar. Dhe niveli sofistikimit pasaj ka që financuar. Por, po të jap, ta bëj pak plastike një shembull, për vjedhë një bank, po, tradicionalisht, ka patur banda që janë përgatitur me armë dhe kanë thyër, sigurin dhe kanë vjedhë fizikisht parat. Po. Sot ka dhe mënyra tjera të cilat banka mund vjedhët pa thyër asgjë. Në rrugë të kibernetike. Po, që është e vështirë dhe kërkon... Jo, e vështirë është, por është e mundur. Korano veri orët e kanë praktikuar shumë herë këtë, në shumë atë frikshme, dhe kanë realizuar. Pra, në që se fola për sulmin e Iranit, që është i natyrës mirëfillt politike, për të donë mesaje politike, edhe për të godit politikisht një vend, ka dhe motive tjera për të sulmuar, që janë motive kriminale. Dhe që të cilat bëjnë të mendosh që ti nuk duhet të kufizosh vetëm tek Irani, për arsye se ke të interesuar tjerë që mund sulmojnë, për arsye pak më të ulta, për motive pak më të ulta, si që janë motivet kriminale, por që shkaktojnë dëm të konsiderueshëm. Dhe ne jemi të detyruar që të mendojmë seriozisht për këtë fushë, cila është ende e pakuptuar. Ende është e përdorën tani fjalën e kam mësuar shumë veta siguria kibernetike, pas se çfarë do thotë më tej, mas dy fjalive të gjithë u mbaron fjalori.